Për shkak të vrasjeve të nxënësve dhe dhunës në përgjithësi në shkollat e komunës së Pes, institucionet e sigurisë vendore dhe OSBE-a mbajtën një takim të mërkurën për të diskutuar ngritjen e nivelit të sigurisë në shkollat e Pes. Sipas Shaban Shales, drejtori rajonal i policisë së Kosovës për Pej, drejtoria të cilit njëherë ishte iniciatori i takimit, qëllimi i këtij diskutimi është parandalimi i dhunës në shkolla apo veprimet proaktive për të pasur sa më pak apo hiç incidente në shkolla. Natyrisht se u potencu këtu një ndër konkluzionet që duhet të funksionojë edhe më shumë, ai trekonçi që ne të gjithë që kemi kaluar nëpër bankat shkollore e dim trekonçi prej ndarësimtarëve në nxënës, do të funksionojë aty në mënyrë që policia e Kosovës të ka sa më pak probleme. Gjithsesi kemi plane operative, ju e dini të ndëruar që kemi pas edhe do të kemë në vëmësi kontrolimet të mjetëve të transporteve në mënyrë që të hasim apo të konfiskohen edhe mjetët që jenë të ndalume apo të kundërligjshme që nxënësat i bartin në për shkolla. Pika statike që ne i shohim polici në për vendet ku ka frekventim më të madh njerëzve, konkretisht nxënësave, ka me pas sidomos gjatë ndrimit të ditor se është që ne e dim që është diku rreth mesdite dhe mbrëmje, do të ketë mirë, po do të kemi edhe patrolla lëvizse në relacionet e shkollave ka shkojnë zonësat. Damir Alic, këshiltar për të drejtat e njeriut në sektorin për monitorimin e sigurisë në OSBE, takimin e së mërkurës e ka vlerësuar si shumë të mirë për parandalimin e dukurive negative në shkolla. So on behalf of the OAC, I'm very grateful to regional KP directorate. Dhe në emër të OSBE-s ne jemi shumë mirënjohës drejtorit të drejtorisë rajonale të policisë së Kosovës në Pej, for taking ownership of this process. E cili e mori rolin e udhëhecit të këtij procesi. To increase the security in schools in region Pej. Në mënyrë që të ngrihet siguria në përshkollat e rajonit të Pejës. OSCE will continue to follow up the performance of the KP. OSBE-ja do të vazhdoj që të ofroj përkroje dhe ta monitoroj punën e policisë së Kosovës. So far we assess their work as professional. Dhe deri me tani puna e policisë së Kosovës vlerësohet si shumë profesionale. Të pranishëm në këtë takim ishin edhe drejtorët e arsimit të komunave Pej, Klin dhe Istog. Besim Avdimetaj, drejtori i arsimit në Pej, tha që së bashku me policinë rajonale të Pejës do të mbajnë vazhdimisht takime dhe aktivitete të tilla. Arritëm në përfundim se takimet janë të rregullta. Ftohemi edhe aktër prej drejtor shkollës, komuniteti dhe të mirëmi me bëjmë kontrole rutinore sepse shkolla, drejtori i shkollës ka drejt të bëjë analiza, kontrola të fëmijëve. Gjithashtu në rast nevojë të mirë të leja nga prokuroria dhe policia, e cila veç ka filluar me bë pastisje të autobusave në hutime të ndryshme që vijnë nga fshatat nëpër shkolla dhe përkundër. Gjithashtu policia ka arritë ngrit nivelin përgjithësisë dhe në vendet ku frekventojnë shumë zonë gjatë ndrimeve, domethënë në stacionet e busave, pra në shkollave. Ndërsa drejtori i arsimit në komunën e Istogut, Agim Haxhiu, takimin e vlerësoi të rëndësishëm, ndërsa sipas tij gjendja e sigurisë në komunën e Istogut vlerësohet e mirë dhe e qetë. Por se duhet të merren masa dhe më të shtuara dhe më intensive që në asnjë komunë të mos ndodhin dukuri të tilla negative, që marrin edhe jetë nxënësish. Në komunën tonë gjendja është e mirë, nuk është gjendje e keqe, është gjendje shumë e mirë, nuk kemi raste të rënda, raste që vrasë zoti kur më së ndodhëshin, jo vetëm komunë, po askur këmë faskur në Kosovë, se në shumë të ndihshme, mirë, po duhet të bëjmë preventiv edhe të indalojmë këto dukuri të këqija që përndodhin në për institucionet tonë arsimore. Qindra të rinj të shkollave të mesme të Pejës kanë protestuar më 12 shkurt kundër vrasjes së nxënësve që kanë ndodhur kohëve të fundit dhe kundër dhunës në qytetin e tyre. Më 6 shkurt në stacionin e autobuseve në Pejë është vrarë me thikë 17 vjeçari Granit Kelmendi, ndërsa më 24 janar të këtij viti, 23 vjeçari Dardan Berisha nga fshati Qyshk i komunës së Pejës kishte mbetur i vrarë pas goditjeve që kishte pësuar me thikë nga një bashkëmoshatar i tij. Më 16 tetor të vitit të kaluar, një 17-vjeçar nga fshati Blagoj i komunës së Pejës ishte thyer me thikë nga bashkëmoshatari i tij, duke mbetur në vend pa shenja jetë.